Habet Panairi për vitshëm i punës, ku 80 kompani të fushave të ndryshme do të shpalosin ofertat e tyre të punësimit. Sistemi bankar, telekomunikacioni, industria përpunuese, ndërtimi, transporti, shërbimet call center do të jenë punëdhënësit më të rëndësishëm të Panairit që po zhvillohet në Pallatin e Kongreseve. Ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinis, Olta Gjaçka, tha se vendet e punës që ofrohen në Panair nuk janë thjesht numra, por reale. Rëndësinë e këtij aktiviteti e tregon sot pjesëmarrja edhe këtë vit e mbi 80 kompanive, të cilat kanë deklaruar rreth 5000 vende të lira pune. Lidhur me shifrat e shumë debatuara për punësimin, Gjaçka tha se numri të papunëve gjatë vitit të fundit ka pësuar ulje të ndjeshme. Numri i punëkërkuesve të papunë të regjistruar në zyrat e punës në fund vitit 2016 është ulur me 93.000. Nga 151.000 që ishte në fund vitit 2015, numri i punëkërkuesve të papunë të punësuar gjatë viteve 2016 është 25.000, nga 20.000 që ishte në vitin 2015, ose 3.000 më shumë se planifikimi strategjik për këtë vit. Për Ministrin e Re të Mirëqenies Sociale, parashikimet për Panairin që pritet të vizitohet nga 35.000 persona janë optimist. Vetëm në ditët e Panairit janë parashikuar të realizohen 1.000 punësime të mënjëhershme.